Is he zebra? Tjetër? Dinosauri. Dinosauri? Ok, a e tjetër qarë është ajo? Zi lava më muni. Zebra. A kjo këtë kush është? Tiger. Tiger është ajo? Gepard. Gepardi, po. Ok, tash të... Kjo e janë tu? Shka e në to? Kjo janë lepoloshe. Ku është lepoloshe? Për ta shofim lepoloshe? A këtu, kjo, këtu është? E po, e kujt, kjo. Kjo, okej. Kjo, pa, u baloj. Në marë të të lipës.